Për 5 net me radh, qyteti Drenasit do të jetë një koqiri festivalit folklorik Revista e folklorit burimor shqiptar Drenasi 2014. Festivalin e hapi kryetari i komunës së Drenasit Nexhat Demaku, i cili e vlersoi atë si shumë të rëndësishëm për ruajtjen dhe kultivimin e folklorit mbar shqiptar. Gjatë këtyre ditëve ju do të keni mundësinë të shihni qindra artistë dhe artiste popullore, instrumentistë dhe rapsod nga Kosova, Shqipëria, nga shqiptarët e Macedonisë, molit zi, arbreshit e Italisë, shqiptarët e Turqisë dhe diasporës, të cilët do të shmojnë një vetëm përpjekjet e partës të kësaj pasurie artistike për të ruajtur pastër dhe të paprekur trashëgiminë e saj, por dhe të aplon e bukur të shpirtit njerëzor. Përëndësin e festivalit e revista e folklorit burimor shqiptar, Drenasi 2014, folje dhe ambasadori Shqipëris në Kosovë, Qemail Minxhozi. Na bashkojnë shumë gjëra, pa e që na bashkojnë është jo thjesht gjua, por dëshira për t'i kënduar vëndit ton të bukur, hapsirës gjithë shqiptare në mënyrat të ndryshme, po të gjithë të bashkuar njëri me tjetërin. E drejtori artistik e festivalit Emir Dizdari tha se për organizimin e tij është dashur të punohet për një kohë të gjatë. Janë përfshirë mbi 1000 pjesëmarrës bardhë të folklorit, edhe janë rreth afër 60 grupe folklorike. Puna ka filluar që në muajin shkurt, do të thonë përgatitja intensive u bë 6 muaj, 7 muaj sa i bie. Në natën e parë të revistës folklorike burimore shqiptare Drenasi 2014 u prezentuan ansambli Prizrenit, i Strugës dhe i Gjirokastrës. Përfaqësuesit e këtyre ansambleve thanë se pjesëmarrja në këtë festival ka një rëndësi të veçantë. Është shumë e rëndësishme për shkak se në këtë festival përruhen dogmat dhe zakonet, edhe ne jemi krenaqë të të marrim pjesë nga vetëdijta për këtë arsye që edhe ne t'i tregojmë dogmat dhe zakonet tona prej andej. Ta marr ftesën e pritëm me shumë kënaqësi, me shumë dëshirë, pritëm me seriozitet, u përgatitëm mirë edhe erdhëm këtu me pasionin dhe me kënaqësinë që të sjellim diçka nga folklori i atdeut ton.
Festivali folklorik Revista Folklorit Burimor Shqiptar Drenasi 2014 ka karakter garues. Në të do të vlerësohen të gjitha grupet dhe individet pjesmarës nga juria profesionale. Festivali do të zgjas deri me 13 shtator.